Si qdo të premë të tjetër edhe sot besimtarët musliman kanë falur të gjoman, ku kanë diskutuar për kamatën. Ata që japin nga pasurie e tyre natën dhe ditën, fsheura zi dhe aptasi, do të kenë shpërblimin e tyre të zoti tyre. Ata nuk do të kenë asë frika, as nuk do të pikëlohen. Në këta ajet, zoti ka përmëndur disa elementet të tjera të sadakas, bërja i mirësis për hirtë të zotit. A i thotë se besimtarët e vërtet nuk presim për në një kotë të caktuar për të dhënë lëmosh. Ata japin edhe natën edhe ditën. Në fakt si kuranit të shenjën, besim besimtarët musliman nuk kalojnë asnjë çast pa për vepra të mira, kështu që obligimi i faljes së namazeve gjatë ditës së natës, agjërime dhe axhillëku sipas kalendarit honor, i lejojnë besimtarët të kryejnë këto detyra në kohë të ndryshme dhe në muaj të ndryshëm të vitit. Një arsye tjetër e sistemit të zakatit është për t'ia respektuar ndërgjegjen tjetrit, sepse paratë e zakatit i shpërndan shteti, kështu që masi nuk mund ta di se kush i ka dhënë ndihmë, ndërsa nga ana tjetër sadakaja është ajo që krijon dashamirësi dhe vëllazëri midis njerëzve. Ata që hanë kamat nuk qëndrojnë ndrojnë vese si kura i të shmëndur nga të prekojt e shejtanit, sepse ata thonë se trekti është një loj si kamateria. mirë pa lau trekti në ka lejuar kurse kamaterin e ka ndaluar, pra i të cilit i vjen këshilla nga zoti i ti dhe i shmanget kamatës, le të mbaj ato që ta shmë ka fituar dhe që ështëja e ti është në dorën e Allahut. nërsa ata që i kthejnë kamatës sërish, do t'jen banor të zjarit ku do të që për gjithmonë. Në këta ajet, Allahu i madhërishëm të regon gjëndin atyre popujve që janë fajde gjinjë dhe të këtë cilët për shkak të pasujeve të fajdes, ju vetëm që të lojët humnera midis të varfrit dhe të pasurit, por gjithashtu shkatërojët pacha shëqërore.